Is that olive oil? Most strangers, and some of you. Tickling. 8 years. 8 years. 8 years. Tickling, huh? Tickling. Oh. 8 years. Mm-hmm. Eight. Okay. Dar din când trebuie să stai tot. 1935, she's born. Yeah. Okay. Is this the problem you've come? Tu ești problemă ce cu care să se ia la face. Poate e Daniel, dar și faci că ăla nu tot mai se poate în modă de seta. That's why she for this. Nu ca nimic, nu ca nimic. She have 12, 13 years with this on her cheek. But before she didn't have pain, now she has pain. Mm-hmm. Is it there all the time or is it coming and going? Gjithmonë të ka qëndruar kështu, e mama. Ka qëndruar, ka një rrugë të mamë, i ke ka një rrugë të kaq, por vetë kaq tash ka malce, nuk ka dhimbje. Po. Tash po më dhimb. Ta koka ku më më shtypare, ka mbaruar skadje për atë koka. Vrinjtë mamë. Sometimes it gets bigger. Nuk u shojuve, më pse kështu vajte dhe nuk e ishte eksaktë. Kur të rritet ajo edhe te koka. When it grows up now, gets bigger, swollen. Also, she had a big headache as well. Before, she didn't have pain when it was growing up. And is this get worse when eaten? Që më ka zemë me krizët, më dhe këtë këpërto dhe më pravë që një kokra madhe, të që janë bërë shumë kokra të këtu brenda.